nëmqen fillim në fakt se pavarësisht se sot nisi Europianin në Munich, zemra dhe syt e gjithë shqiptarëve janë në Dortmund dhe më sakt në stadiumin Signal Iduna Park. Të gjithë sapo I përmendet ky impiant, mendja na shkon tek muri I verdh dhe tifozeria e flakt e Dortmundit që gjithmonë krijon një atmosferë elektrizuese. E tillë pritet të jetë edhe të shtunën. Këto janë disa të dhëna për impiantin që Shqipëria do të luajë ndeshjen e parë. Signali Iduna Park është ndërtuar në 2 prill 1974 në kuadër të botrorit të atij viti. Është rinovuar 4 herë që atëherë. Në këtë European ky stadium do të presi 6 ndeshje duke përfshirë edhe gjysmëfinalen e cila është e parashikuar në 10 korrik. Dueli Shqipëri-Itali ka pasur një interes të jashtëzakonshëm me 62.000 vende që janë shitur në një kohë rekord të gjitha biletat, ndonse kur luan skuadra e Dortmundit, numri shkon edhe në afro 80.000. Njihet gjithashtu edhe për taracën e madhe të tifozëve që qëndrojnë në këmb, apo siç njihet nga e gjithë bota e futbollit muri I verdh me 25.000 tifozë, dhe ky impiant ka një kosto prej 200 milion eurosh në totalin.